ka mundësi nuk ka replik, se është në kundërshtim të rregullit të lutem zonjë. Mos u shqetëso. Kam nisur të flasur, ta mbaron çik fjalën. Shumë mirë që kërkoni të drejtën tuaj për të bërë replik, por keni 10 minuta që kundërshtim me rregulloren e kuvendit, keni zaptuar foltoren e kuvendit dhe duhet dini se çmasa merre në shtere parë që ndodhë në këtë salë që një zonjë ndërruar, të ndodhë rraset tjera, po jo me zonjat, prandaj unë do të japë fjallën për të bërë plikën me të përmandi emri zonja, pamarsisht se ju jini në shkeljët plotë të regulores kuvendit, dhe do të ju kërkoja të i bëni apel qëtësis tuaj, maturis tuaj, intelektit tuaj, arsimimi tuaj, vëndin ku jini arsimuar, kauzën për cilin luftoni që zbatoni rigorozisht rregullat e parlamentit. Mund të vazhdoni 2 minuta. Ju ftoj të nderuar deputet, që pas 30 vitesh sot keni shansin. Sot keni shansin që mos i shërbeni më 3 vetave në të vend. Dy janë realitetet sot. Qofshi ju të pasur apo të varfër që na ndiqni sot, ju jeni duke edukuar dhe rritur fëmi emigrant. Ju sot jeni duke rritur fëmi emigrant. Nuk mundet të ecim më kështu përpara. Fëmia im, fëmia juaj, fëmia e atit varfër duhet të qëndrojnë në Shqipëri. Nuk mundet sot ne të rrisim fëmi emigrant. Edhe në rastin më të mirë, edhe nëse jemi pasur sot, ti je duke rritur një fëmijë që nesër, pas nesër ti e di shumë mirë që do iki, qoftë i pasur apo i varfër. E di çfarë më tha në Tropoj një burr i mençur? Më tha, edhe pse, sherifi, edhe pse, tha, kanë kaluar 30 vite, tha, unë sot kam biznes privat. Kam biznes privat, paguaj taksa çdo ditë. Po qa shërbimesh marun? Qa shërbimesh? Edukimin për fëmijët nuk e kam këtu. Shëndetësia nuk më ofrohet këtu, Valbon. Asgjë nuk më ofrohet këtu më. Pra, unë tha, jam duke punuar edhe në privat për shtetin. Pra, shqiptarët sot e në të ndërshëm, sot heqin lek në gjemë dhe tyre për që mbajtur rrungë të salë, ndërko që ju pasurojni, dhe nuk i jep një asgjë mbrapa. Bashkit sot, jam punëdhënësit më të mdhenjë, dhe njerëzit kanë frikë të dalin, të më mbështesin, sepse ju ishin nga puna. E kuptoni që ku kemi kaluar apo jo? Nëse në komunizëm ka patur frikë të dilin njerëzit dhe të kini shpresë, sot ka dhe edhe frikë, edhe mos besim, se ju e keni përdozu këto vëllë 30 vite, se keni për të njëjtat premtime, si ata që kanë qënë, dhe keni për rotacion, dhe i keni rrë shqiptarët në baltë. Prandaj sot ka mos besim, pikërisht prej kësaj sale. Ulu një zonjë në Ajdari tash. Të lutem jo. Zonjë Ajdari mund uli. Edhe njerë ju bëj apel në presë antën Qerekore që t'i thërris një koshjensës tuaj se jeni në kundështim e regulorën dhe së është veprim këj. Qerekore pushim. Qerekore pushim.